Po nuk bëhet debat nëse ju fusni kasetën e lulit tuaj flisni studio. Këtë debat do të shpëtojë apo jo? Lehet më pak. Se këtë herë po them mos ndërprit. I thua sa im lemë fort tash është lemu. Tash edhe një. Po them një. Argumenti ka dy elemente. Në rastin e dekriminalizimit, Partia Demokratike ka qenë në qendrimin e duhur. Padyshim. Pavarësisht se, duhet të themi edhe një gjë. Dy njerëzit që bën betejën më të madhe për dekriminalizimin, Josefina Topalli dhe Arben Imamin, Lulzim Basha i hodhin rrugë 12 papestantës. Ta themi siç është. Njëri foli për listat me emra kush ishin personat precedent penal në parlament, ha? Nuk flasin ta, sepse ka marrë vendim shefi. Kushte tjetëri foli për helikopterët me drogë, shua për? Është shua për se shua? Dhe ky njeriu, kryetari i Partisë Demokratike, jo Timur, jo, po lulim. Po ka më mor zotëri, ka më. Po nuk të pyet njeriu. Se urrakën Strazimiri aty, u godit me rrypa i tjetri para kamerave. Po erdhi Ligbashi e ka bër ligjin. Na le të flasim. Tani kujdes ti themi gjithë. Na le të flasim. Ligjin ka qenë një nga ekspertët që ka bër ligjin ka qenë erdhi Ligbashi. A ka mundsi më? Ah, po tashim. Kur themun që e ke personale për burr tani.